अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me bekimin e Zotit, ijtema e Khudamul Ahmadiyya, domethënë të rinjve edhe të lajnas, domethënë edhe të grave të Gjermanisë, po fillon, pra është një garë është një mbledhje që ka gara të ndryshme të edukimit edhe të sportit. Në të njëjtën mënyrë edhe ijtimaja e Anglisë po fillon sot, por ka njëkohësisht ka edhe disa shtete të tjera ku po fillon kjo mbledhje, pra kjo ijtima. Zoti i bekoft këto të gjitha ijtimat, të gjitha mbledhjet, çdo pjesëmarrës të fitojë sa më shumë bekimet e Zotit, të plotësojë kërkesat e këtyre mbledhjeve. Zoti i mbrojt të gjithë pjesëmarrësit. Zoti i mbrojt të gjithë antarët nga kundërshtarët dhe nga xhelozët, nga përpjekjet e tyre. Me bekimin e Zotit, çdo ditë ne shohim përparimin e xhamatit. Sa më shumë përparimi i xhamatit po shpejton, kundërshtarët edhe xhelozët po shtohen gati në çdo vend të botës. Pra, shtimi i kundërshtarëve edhe xhelozëve është një argument i fortë për përparimin e xhamatit. Pra, shtimi i tyre tregon që me bekimin e Zotit xhamati Ahmadiyya po përparon. Pra, kundërshtarët dhe planet e tyre janë kriterët, janë një kriter, është një kriter i përparimit të xhamatit. Edhe një besimtar prandaj nuk duhet të shqetësohet për të. Nëse ka një shqetësim, nëse ka diçka nga e cila ai duhet të shqetësohet, atëherë ai duhet të shikojë se mos ka ndonjë dobësi në lidhje me xhamatin dhe me kalifatin, në devotshmërinë ndaj xhamatit dhe ndaj kalifatit. Niveli i takvas mos filloj të bjerë. Madje Hazrat Mesihu premtu alayhi salatu wasalam tha, nëse jeni të ndenjur në një vend dhe nuk po përparoni, atëherë edhe kjo është një rënje, edhe është një shqetësim i madh për ju. Pra, burat tanë, gratë tona,
të moshuarit, fëmijët, të vegjël, të rinj e të gjithë antarët e xhamatit duhet të shqetësohen për atë armik i cili i ndalon të përparojnë në veprat e mira e në takua e në devotshmëri. Hazrat Mesihu premtu alayhi salatu wasalam thot në një vend: unë përsëri i këshilloj antarët e xhamatit, mos merrni parasysh kundërshtimin e kundërshtarëve, përparoni në takua dhe në pastërti, atëherë Zoti do të jetë me ju. Dhe ai vetë do të merret me kundërshtarët. Ai thot: inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Do të thënë, sigurisht Allahu do të jetë me ata që përvetësojnë takua dhe që bëjnë vepra të mira. Prandaj, nëse përparojmë në takua dhe ne po marshojmë drejt takuas, atëherë kundërshtarët dhe armiku as pak nuk mund të na sjellë dëm. Këtë e shohim nga 125 vitet e kaluara. Kështu e dëshmuam. Të gjithë antarët kështu kanë dëshmuar që kundërshtari sigurisht në ka sjellë dëm duke u marrë jetë disa antarëve tanë të dashur, duke në dëmtuar pasurit, por mbim të këtyre gjërave antarët e xhamatit fituan pëlqimin e përhershëm të Zotit. Ata u bën të pëlqyerit e Zotit. Edhe pasurit u ashtuan. Zoti u ka dhënë bereqet në pasuritë e tyre. Edhe ju jeni dëshmitar të kësaj. Veç kësaj, edhe si xhamat, siç na ka bekuar Zoti, ne kur nuk mund të numërojmë ato bekime. Prandaj, nga planet e kundërshtarëve nuk duhet të shqetësohemi as pak, por duhet të shqetësohemi për takuan, për lidhjen tonë me Zotin e Madhrishëm, për arritjen e pëlqimit të Zotit. Nëse lidhja jon do të jetë e sinqertë dhe e fortë me Zotin, atëherë vetëm atëherë do të pranohen lutjet. Edhe ne do të tërheqim bekimin e Zotit. Me kundërshtarët, siç tha Mesihu premtuar alayhis salam, vetë Zoti do të merret me ta. Edhe në fakt po merret me ta. Nuk po bëhen kundërshtime vetëm nga disa njerëz në disa vende, por përmes internetit dhe kanaleve televizive në të gjitha vendet e botës po bëhet kundërshtimi ndaj xhamatit. Por kundërshtimi bëhet shkak i paraqitjes së xhamatit. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: as ne nuk dim se si po përhapet mesazhi ynë. Në një mbledhje, Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam tha: njerëzit me numër të madh po hynë në këtë xhamat. Edhe pse ne nuk i dim mjetët apo arsyet e këtij përparimi, ku kemi misionar për këtë punë? Është vetëm bekimi i Zotit të Madhrishëm që po shikojmë një magnet, që po ndjejmë një magnet që njerëzit po tërhiqen pas xhamatit. Pra, Zoti ka lënë një tërheqje në këtë xhamat, aq shumë sa ai dëshiron të përparojë xhamati. Pra, nëse në njërën anë njerëzit u tërhoqen pas xhamatit duke lexuar librat e Mesihut të premtuar alayhis salam, edhe pas atij nga përpjekjet e misionarëve njerëzit erdhën te xhamati
disave në anën tjetër disave Zoti vet u ka treguar rrugën e drejtë, duke parë sinqeritetin dhe përpjekjet e tyre. Pikrisht për këta njerëz Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam thot se Zoti u amundson udhëzimin si një magnet njerëzit si një magnet xhamati po vepron edhe njerëzit po tërhiqen pas atij. Edhe në kohën e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam po tërhiqeshin njerëzit pas xhamatit. Edhe sot po ndodh kjo dukuri kur çdo njeri i sinqert lutet për udhëzimin prej Zotit. Pra edhe kjo është një shenjë e madhe e vërtetësisë së Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam edhe xhamatit të tij. Që edhe sot Zoti po krijon mjete të tilla që njerëzit po i kushtojnë vëmendje këtij xhamati. Ndonë se po bohen shumë kundërshtime, por bekimet e Zotit vazhdimisht po shtohen. Në një mbledhje Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam, duke përmendur përpjekjet e tërbuara të armiqve dhe dëshirën e Zotit, thot natën e kaluar mora shpalljen inna firauna wa hamana wa junuduhuma kanu khati'in. Do me thënë është një shpallje, përkthimi i kësaj shpallje është vetë Mesihu premtuar alayhi salam ka treguar përkthimin. Përfundimisht Zoti do të provojë se faraoni, do me thënë ata që kanë natyrshmërinë e faraonit, dhe Hamani, do me thënë ata që kanë natyrshmërinë e Hamanit, dhe njerëzit e tyre që përbohen në shtrit e tyre, të gjithë ata kanë gabim. Pra Zoti do të provojë këtë. Pra Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam në një mbledhje tha se kishte marrë këtë shpallje një natë. Pastaj thot faraoni dhe njerëzit e tij mendonin se bijtë e Izraelit është një popull që do të shkatërrohet. Madje ata mendonin se vetë ata do të azgjësojnë atë popull. Ndërsa Zoti tha se ata kishin gabim që mendonin kështu. Në të njëjtën mënyrë, edhe për këtë xhamat kundërshtarët e tij thonë se do të shkatërrohet, por Zoti dëshiron diçka tjetër. Pra njerëzit e kësaj bote, qofshin shtetet apo grupet, nuk mund t'i asgjësojnë xhamatet e Zotit. Sa faraon të mëdhenj e sa Haman të mëdhenj ishin ngritur në këtë botë, por të gjithë dështuan dhe e lënë botën duke pësuar disfatën e tyre. Sa smirëzin të mëdhenj kanë karuar dhe janë bërë shkrumb e hi në zjarin e smirës, dhe po bohen edhe sot. Sa shumë keqdashës ngrihen, të cilët vet i sjellin dëm vetës, bohen shënjestër të sulmeve të veta. Po përmendim bekimet e Zotit se si Zoti po i drejton zemrat, siç Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam thot se ne nuk dim as për mjetet edhe as për arsyet se si njerëzit përmes të cilave kanë mbritur deri te xhamati. Siç ju tregova se edhe sot shohim shembuj të tillë, dhe po shohim me bollëk. Disa nga ato do t'ju tregoj sot. Një ahmedian Palestina thot: në një ëndër të familjes, Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam më kishte dhënë lajm të gëzueshëm që do të bëhem ushtar i ushtrisë së Imam Mehdiut. Që nga ajo kohë unë isha në kërkim të Imam Mehdiut. Një ditë rastësisht pash një kanal krishter ku ata
po shanin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kalova pastaj shumë kanale, por gjithkund flite për magji, për urrëtie, घुमाना शुरू किए कि शायद për gjëra të kota, लेकिन वहाँ तो në vend që ata t'i përgjigjeshin pyetjeve të kanalit krishter. Pas disa ditësh, rastësisht dhe fatmirësisht pash MTN, kanalin e xhamatit pra. Thot ndjeva si janë njerëz të vërtet. Edhe vazhdova të ndiqja, edhe ai kanal më ka dridhur tërësisht. Edhe pas shumë kohësh pastaj, domethënë pasi kam parë shumë, tani jam vendosur edhe ju lutem pranojeni, thot ju lutem pranojeni betin tim. Ahmad Ibrahim Sahibi është një ahmedian nga vendet arabe. Ai thot se rastësisht pash një ditë MTN. Së pari kisha pak rezerva, gadal fitova besimin, bëra istiharen, namazin që bëhet për ta pyetur Zotin. Përgjigjen që mora ishte alladhina yubayunaka inma yubayun Allah. Kam kundërshtimin e antarëve të shtëpisë, sepse ata janë nën udhëzimin e hoxhallarëve. Thot lutuni për këmbënguljen time dhe për udhëzimin e familjes time. Allahu ja pranof dëshirat e pastra. Muhammad Abdul Hadi Sahibi nga Egjipti thot: para 2 vitesh kur po ndroja kanale televizive, rastësisht pash MTN. U befasova kur pash një emision dhe u detyrova të reflektoja e të mendoja për komentimet që u bën xhamati ajeteve të Kuranit dhe haditheve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nga ana tjetër, vazhdova të shikoja emisionet e hoxhallarëve të tjerë. Pas kësaj analize, arrita në përfundim që deri më tani unë nuk e kisha ditur realitetin. Islami i vërtet dhe i pastër është ai që tregoni ju, thot ai. Zoti më ka udhëzuar për këtë. Jam një musliman shumë i thjeshtë. Të gjithë banorët e shtëpisë më janë bërë kundërshtar për shkak se pranova xhamatin. Asnjëri nuk dëshiron të më dëgjojë, sepse hoxhallarët u kanë helmuar trut. Ju bëj kërkesë të luteni për udhëzimin e të gjithë familjes sime. Allahu ja pranoft dëshirat e pastra edhe këtij. Po nga Egjipti është Hasti Sahibi që thot: pas bejtit duket sikur kam lindur edhe një herë dhe po gëzoj kohën e Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Më herët shumë çështje, për shembull vdekja e Hazret Isait e tjera, nuk kuptoja sepse ishin lëmsh. Por xhamati i ka sqaruar që të gjitha dhe atje gjeta pasurinë time të humbur. Por hoxhallarët nisën kundërshtime të ashpra. Kemi një shtëpi të madhe për të cilën nga një kohë e gjatë mendonim ta kthenim në xhami, por Zoti më së pari dëshironte diçka tjetër. Tani që jemi bërë ahmedian, shtëpinë tonë do t'ia adhurojmë xhamatit për xhamin. Kundërshtarët po bëjnë gjithçka për të na kthyer nga ahmediati dhe Islami i vërtet. Pikërisht këtë ditë bëra edhe istihara. Mora përgjigjen se ata janë mohues të Imam Mehdiut. Ne dëgjojmë MTN dhe ai thot se ta dëgjojnë MTN argumentet e xhamatit. Thot ne dëgjojmë MTN dhe u japim përgjigje dhe bëjmë përpjekjet e përhapjes së xhamatit. Gjatë kundërshtimeve gjeta mundësinë e burgimit nga shteti dhe jam bërë i burgosur në rrugën e Zotit. Thot autoritar shtetror më kanë bërë tortura të rënda, por edhe gjatë kësaj u kam bërë tabligh, domethënë kam bërë përhapjen e xhamatit. Domethënë kur ata po e përsekutonin, ai i shpjegonte për xhamatin. Një zyrtar tha, duke dëgjuar argumentet tua jam bindur për vdekjen e Isait. Ai më pyeti për çështjen e xhihadit. Thash, ne besojmë vetëm në xhihadin që është për mbrojtje, e jo për sulm. Pra, shihni se zyrtari po përpiqe ta largonte antarin ton nga xhamati, por ai vet i u bind atij. Pra, jo që Gjahu vet erdhi në kurs, por vet gjahtari ra në kurs. Ky është ndikimi i mësimeve të bukura që na ka treguar Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam. Ai thot, pra egjiptiani thot se në burg ata kishin bërë pyetje të ndryshme lidhur me xhamatin dhe se pse ai po bën përpjekje për hapur mesazhin e këtij xhamati. Thot, unë thash,
nuk bëj vetë përpjekje, क्यों करते हो? por nëse dikush më pyet, atëherë unë patjetër ja tregoj realitetin, sepse Ahmediani nuk gënjen. मुझसे पूछे तो मैं जरूर बताऊंगा। Hazuri thot, pra kjo është një shenjë e Ahmediani që अब ये ai nuk gënjen. खसूसियत Gjithandej po përdoret gënjeshtra. एक अहमदी का Edhe në fjalimin e fundit kam sqaruar gjërësisht për gënjeshtrat. Pra ne duhet të kemi parasysh se ne si Ahmedian kur nuk duhet të lëshojmë të vërtetën. बस Ata याद रखना चाहिए, हर एक को याद रखना चाहिए कि इस sepse kjo është shenjë e madhe e Ahmedianëve. Ata që po hyjnë në xhamat në këtë kohë, किसी अहमदी antar të rinj pra, छोड़ना और भूलना नहीं चाहिए। përpiqen t'i përmbahen kësaj se nuk do të flasin gënjeshtër. Sepse ndryshimin e vërtet ne mund të gëzojmë vetëm atëherë kur çdo hap yni të jetë hap i vërtet, बस मुस्लिम वाले kur çdo fjalë e jona të jetë fjalë e vërtet. नहीं अपने दिलों में Kjo është madhështia e një Ahmediani dhe çdo Ahmedian duhet t'i përmbahet asaj që Ahmedianët nuk gënjejnë. Egjiptiani vazhdon të rrëfej. Zyrtari tha, nëse vazhdoni të bëni përpjekjet për xhamatin, atëherë ne do t'ju dënojmë për akuzën e terrorizmit edhe shpërthimit të gjërat eksplozive. बम ब्लास्ट करने Pra deri në këtë mas po bëhen kundërshtime atje. Por ai tha, i tha zyrtarit, nuk e vras mendjen për këtë. Edhe gruas sime hoxhallaret thanë se burri yt e të ka mashtruar dhe të ka futur në këtë xhamat. Por ajo u tregua më këmbëngulse dhe tha se jam Ahmediane më parë se para burrit tim. Pra, kjo është shenja e vërtetësisë së Mesihut premtuar alayhis salam që shohim sot në këtë botë. पैदा की है ईमान में। Një mik tjetër, Usama sahibi nga Algeri, thot, para 2 vitësh asgjë nuk dija për xhamatin. कहते हैं 2 साल का Një ditë djali më tregoi për imtihan, atëherë unë e qesha, के बारे में बताया në një kohë rash në shumë vështirësi, atëherë reflektova ndaj fesë, को सामना करना पड़ा fillova të lexoja shumë për fen, और मजहबी अमूर के बारे में और ndërkohë pash kanalin tuaj, gjeta plot të vërtetën. हक पाया। Lexova Tafsir e Kabirin, komentimin e kalifit të dytë, edhe u kënaqa, u përballa me kundërshtime të mëdha. का सामना हुआ। E lexova për profetet e kaluar, pash që të njëjtin kundërshtime dhe ata kanë pas, siç ka edhe Mesihu premtuar alayhis salam. Dhe thot, ju lutem pranojeni betin tim. Do të mundohem t'i bindem çdo urdhri të Hazurit. फरमाए Pra, janë njerëz që habitesh nëse shikon për parimin e tyre në besim. Të jep sahibi nga Maroku thot, nëse nuk do të ishte kanali Hayat, pra kanali i krishterëve, unë nuk do të bëhesh Ahmedian. ईसाइयों का Shpjegimi është, चैनल ना होता thot, nga shumë kohë e shoh atë kanal dhe lëndohesha shumë nga sulmet që ata po bëjnë अरसे से profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nga heshtjet e hoxhallarëve. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गालियां सुनकर Rastësisht आपसे आजिज në satelitin Hotbird pash imtihan दिल में कुर्ता ndonë se unë nuk i shoh kanalit Hotbird sepse jetonte domethënë në Spanjë, atëherë pash kanalin tuaj imtihan. ये स्पेन में मुकीम है आजकल। Në imtihan हालांकि मैं pash emisionet për pastërtinë e profetëve edhe bisedat me të krishterët. Unë gëzova pa mas के साथ हो रही edhe mendova gjeta pasurinë time të humbur. कि मुझे अपने मतलब की चीज मिल गई। Pas disa kohësh vendosa të bëj bejtin. Tani kur dëgjoj shpjegimet e hoxhallarëve për Hudhud, për Sulejmanin, për Milingonën, për gjëra të tjera qesh shumë, ndërsa më herët po për këto i përgëzoja hoxhallarët. तो हंसी आती है, हालांकि इससे पहले इन्हीं की तारीफ को सुन Abdullah Sahibi nga Maroku इन्हीं को सुन thot, nga disa muaj shoh emisionet tuaja. शेख है अब्दुल्ला साहब कहते हैं कि मैं चंद माह से आपके प्रोग्राम देख रहा हूँ और मुझे आप Më pëlqeu shumë mendimi i pastër që xhamati jep ndaj Kuranit. मारूफ बात Është e vërtetë që komentimet e hoxhallarëve shkaktojnë përqeshje, में बहुत सी krejtësisht kundër logjikës njerëzore. Për shembull, për gjindet
që u ngjitën njerëzve dhe se është krijesë fantazie. मसलन जिन्नों के बारे में ये ख्याल Këto gjëra nuk i pranoja edhe më herët. और गैर मरई गैर मामूली मखलूक है Ka disa njerëz ahmadian të dobët që edhe këtu ndoshta kanë këto mendime. Ata duhet të dinë se çdo njeri i mençur kurse si nuk i pranon këto gjëra. Edhe pse njerëz të tillë janë shumë pak, अनपढ़ और जाहिल pra ata duhet të dinë se logjika njerëzore vetë i rrezon këtë gjë. इंसान जो है Pra ai thot një ditë fola me shefin tim për Hazrat Ademin që nuk ishte njeri i parë, हजरत आदम के पहले इंसान ना होने के बाद nuk ishte njeriu i parë. Dhe se engjët që thanë se Ademi do të bëjë gjakderdhje e tjera, edhe i bëra pyetje atëherë si ka mundësi që engjët dinin nëse nuk ishin njerëzit aty, si ka mundësi që engjët dinin se njerëzit do të kishin gjak? खून होता है वगैरह Atëherë shefi i tha se ti po mendon shumë keq, mos i trego askujt këto gjëra. Ai thot rastësisht pash kanalin tuaj, किसी के पास edhe करना edhe u habita se si shpjegoni për madhështinë e Kuranit. Zoti i bekues dhe i madhërisëm dërgoi Hazrat Mirza Ghulam Ahmedin dhe e ndriti botën. यानी इस्लाम को Për ndryshe, mendja njerëzore do ta humbte aftësinë e saj të menduarit. ताकि इसके जरिए लोगों की Pikrisht për këtë shkak arabët kanë mbetur shumë mbrapa zhvillimit mendor dhe kanë pësuar rënje të skajshme dhe çrregullim të madh. काफला से बहुत Ai thot, Hazur, pranojini betin tim. Sot po ndihem krenar dhe i lumtur që jam antarësuar në xhamat. मुझे आज Yasir sahibi nga Amani më ka shkruar në qershor të këtij viti, pra 2011. फिर एक यासिर साहब हैं सल्तनत अमान के Nga shumë kohë isha në kërkim të së vërtetës, ये जून edhe sot e gjeta alhamdulillah. के एक अरसे से हक की तलाश में था जिसे अब पाल गया Dëshiroja shumë kur shikoja gjendjen हालत को देख mrerueshme të muslimanëve कि काश që हजरत सल्लल्लाहु अलैहि sikur të vinte profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe një herë. उम्मत की तरक्की की खातिर दोबारा आ जाएं Rastësisht një herë pash तो चैनल घुमा रहा था kanalin tuaj, kur e pash një ditë fotografinë e Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Ajo më fut दिल में घर कर thell në zemër dhe më duk sikur ishte fotografia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. जरूर के बारे में जिक्र किया और Dikush përmendi për ardhjen time, për ardhjen e Mesihut premtuar Islam dhe për Dejjalin, dhe tha se Dejjali do të thotë priftërinë e krishterë. Së pari e kundërshtova, por më vonë और जमात और हजरत Më vonë reflektova atë natë deri në orën 2 të natës pash emtian. Mu shtua shumë dashuri ndaj Mesihut premtuar Islam, ndaj ahmedianëve. Zoti pastaj më mundsoi edhe bejtin. Thot se lexova librat e Hazrat Mesihut premtuar Islam dhe komentimin e Kuranit të kalifit të dytë. Thot se kam shumë dëshirë t'ju takoj. Lutuni për këtë. Pra këta njerëz jo vetëm që po bëjnë bejt, por हम लोगों के लिए जो अपने आप को por समझते हैं कि po lexojnë shumë që të përparojnë. इल्म हासिल करने की जरूरत नहीं है अपने तकवा को Edhe është për të menduar për ata që janë ahmedian të lindur dhe mendojnë se s'kan nevojë të lexojnë. Mendojnë se s'kan nevojë të ngrejnë nivelin e takvas. बेरी खान साहिबा इनके दो बच्चे भी हैं नॉर्वे Një grua tjetër që jeton në Norvegji, Berifan Saheba, आपकी बातें और इस्लाम की सही तस्वीर është nga Kurdistani, ka edhe 2 fëmijë. Ajo thot në vitin 2006 rastisht pash MTN, kanalin e xhamatit, faqen e vërtetë e Islamit e gjeta aty. Më humbi pastaj një herë ky kanal, pastaj vetëm në vitin 2010 e gjeta prap. Ishte emisioni Al Hiwarul Mubashir me arabët. Argumentet ishin shumë interesante, komentimi i Kuranit të madhërisëm që më pëlqeu shumë. Pash fotografinë e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe thot as edhe për një çast nuk më shkoi mendja ty dyshoje thot. Por vetëm kisha pyetjen për profetizmin e tij. Edhe ajo kur I lexova argumente mbushi mendja, dëshmoje se Hazrat Mirza Ghulam Ahmedi
është Imam Mehdi i vërtet. Thot, ju kam lakmi për shërbimin e Islamit që bëni, edhe unë dua të bashkohem me ju në këtë xhihad, edhe dua të bëj bejtin në dorën tuaj. Pra ky është xhihadi i pastër që tregoi Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam nga Kurani dhe nga hadithet. Nuk është vetëm këtë xhihad nuk po bëjnë vetëm burrat, por edhe gratë, alhamdulillah, po marrin pjesë në këtë xhihad. Madje në disa herë, në disa raste, gratë po bëjnë më shumë punë se sa burrat. Një tjetër rast, Hussein Muhammad Salih sahibi nga Algjeria thot, deri para 10 vjetësh nuk dija fare për fen islame, për fen e vërtetës islame. Përveç islamit tradicional. Megjithatë thot, lexoja Kuranin për të ditur sa më shumë. Edhe një ditë po kërkoja ndonjë kanal televiziv fetar, edhe rastësisht gjeta aty MTN, pra kanalin e xhamatit, edhe ishte emisioni Al-Hiwarul Mubashir, bisedë me arabët. Mënyra e tij, atij emisioni, dia e tij, argumentet e tij më pëlqyen shumë. Sidomos dia gjithëpërfshirëse e dietarëve të këtij emisioni për fe të tjera, sidomos për fen islame, më ka pëlqyer shumë. Që nga ai moment jam ahmedian edhe jam shtuar në spiritualitet. Kam shumë fjalime, libra që kam downloaduar nga webfaqja juaj, komentimin e Kuranit të kalifit të dytë thot kam downloaduar. Thot e kam vënuar në bejtin sepse unë për veten mendoja se jam ahmedian, por ende nuk isha i ndritur nga besimi ashtu siç duhet. Kisha frikë të mos e shkelja premtimin e bejtit. Lutuni për mua, thot, për udhëzimin tim edhe për këmbënguljen time, edhe Zoti të më mëshirojë. Pra këto janë ndjenjat e antarëve të rinj. Edhe ata të vjetër, ata që janë ahmedian të lindur, që janë fëmijë të ahmedianëve të lindur, edhe ata duhet të kenë këto ndjenjat. Ata nuk duhet të harrojnë ndjenjat e vërteta të fesë islame. Ata nuk duhet të harrojnë që premtimin që bëjnë ata për bejtjen, për Mesihun e premtuar sallallahu alaihi wasallam nuk duhet të shkelet. Nasir sahibi është po arab, thot 4 vite më parë fillova të hulumtoja për sektet të tjera të islamit, shiit dhe sunit, i lexova librat e tyre. Lexova për sektin e Ithna Ashar, është një sekt e shive që besojnë në 12 imam. Shit mu duken më fort. Vetëm para 3 muajve dëgjova pash MTN, atje dëgjova Hani Tahir sahibin. U interesova shumë për xhamatin, kuptova gënjeshtrat rreth xhamatit që njerëzit flasin, dietarët ose hoxhallarët flasin në bazë të librave të Ehsanullahut apo Zahirit e tjera. U shqetësova shumë thot nga mosmarrveshjet e hoxhallarëve të vendit tim, sepse kemi shit edhe njerëzit i përqeshin. Ai thotë se gjithmonë mendoja se lidhur me fen nuk duhet të akuzojmë askën, se feja është diçka që lidhet me zemrën edhe me Zotin. Sepse edhe prindrit tan më herët duhet të kenë qenë ose shit ose të krishterët. Pra thot, nëse unë jam i drejtë, atëherë unë duhet të lutem për të tjerët. Edhe kështu është praktika e profetëve. Po ashtu edhe besimet e selfitëve i gjykova se nuk janë të drejtë. Thot, jam dakord me argumentet e Hani Tahir sahibit, dhe thot, dua të di më shumë tani për Mesihun e premtuar sallallahu alaihi wasallam, dhe se çfarë duhet të bëj unë pas bejtit. Pra kështu më shkruajnë njerëzit. Anik Muhammad sahibi nga Iraku shkruan se MTN që kanalin e xhamatit po shoh nga 3 vjet, boja shumë hulumtime, kam bërë edhe istihara për disa ditë me radhë, për shumë kohë kam bërë istihara, por nuk mora ndonjë përgjigje. Por një natë pash në ëndër se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dikush më thotë se profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam të kujton. Edhe më çon në një kodër dhe aty ishte një shatore,
edhe ku në të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam ndodhe. Thot unë shkova edhe ja dhash dorën profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj po ai njeri më thot se shko në atë kodrën tjetër edhe atje ke profetin sallallahu alaihi wasallam. Unë u çudita e kur shkova në shatoren tjetër, prapë gjeta profetin sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte i njëjti person, por ishte më pak i shkurtër nga gjatësia. Pas kësaj jam bindur xhamatit shumë dhe dua të bëj bejtin. Gjëja më e bukur që shoh është se njerëzit e kombeve dhe racave të ndryshme po hyjnë në këtë xhamat. Pra, puna e Mesihut premtues sallallahu alaihi wasallam ishte ta mblidhte botën, të mblidhte gjithë njerëzit e botës në një dorë. Këtë po e bën vetëm xhamati Ahmedia sot. Khalid Sahibi thot një shok Ahmedian i kishte treguar se Ahmedianët besojnë se ka ardhur Imam Mehdiu në Indi. Më tregoi edhe besimet e ndryshme të Ahmedianëve, disa gjëra të tjera. Unë që nga fillimi fitova një besim tek Ahmedianët. Kur pash emtihan u binda më shumë. Unë i thash pastaj një ditë shokut tim se dua të bëhem Ahmedian. Shoku im më tha, a je bër budalla? Thash se jam i bindur dhe i kënaqur. Zemra ime thot se ky xhamat është i vërtet. Unë u binda vetëm kur e pash fotografinë e tij, fotografinë e Mesihut premtues selam. Nga MTA-ja mësova islamin e vërtet. Alhamdulillah që mora vesh për imamin e kohës. Mësova kuptimet e ajeteve të Kuranit, kuptimet e vërteta. Para një viti në ëndër pash profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili më puthi në ballë. Gjatë në ëndër profetit sallallahu alaihi wasallam ju ankova për qeveritarët tanë. Ai thot për Ahmedianët ju na hapën syt e na nxorën nga errësirat në dritë. Jazakumullah thot. Thot kam dëshirë të bëj bejt në dorën tuaj, thot duke më shkruar mua thot ai. Ka shumë ngjarje të tilla. Kam marrë disa edhe nga vendet afrikane. Amir Sahibi i Gambis tregon në vendin Bara, xhamati vendas kishte organizuar një mbledhje për përhapjen e xhamatit, në të cilin jemi njohur me Aliu Komara Sahibin. Në Afrikë emrave shpesh ushtojnë një u në fund. Pra Aliu do të thot Ali. Pra zotëri është musliman. Thot se 2 javë kanë biseduar për xhamatin. Edhe i kanë treguar për besimet e xhamatit. Presidenti i xhamatit tha kërkojini Zotit, kërkojini udhëzimin Zotit dhe bëni lutjet edhe ju, ne do të bëjmë lutjet për ju. Thot të njëjtën natë, më 26 maj, ai pa në ëndër një njeri me qalm, i cili e ftonte drejt udhëzimit dhe thoshte se udhëzimi është tek unë. Në mëngjes kur ja tregoi ëndrën dhe tha se pikërisht Mesiu premtuar, pra ai njeri që kam parë në një flet palosje që më kishte dhënë, ai njeri ishte ardhur në ëndrën time si Mesiu premtuar alayhis salam. Ati ja dham formularin e bejtit, presidenti i xhamatit thot kur i lexoi ai kushtet e bejtit, tha se nuk mund të pres më shumë, e dua të bëhem Ahmedian. Pra e plotsoi formularin edhe u bë Ahmedian. Amir Sahibi i bregut të Fildishtës thot se në një fshat që quhet Njakera ndodhi një ngjarje. Një hoxh që merre edhe me Hajmali, kishte emrin Ibrahimi. Një ditë pa një ëndër, një njeri i moshuar i thot se jam Isa Mesiu, pra në ëndër ai shikon. Ai erdhi një ditë në qendrën e xhamatit dhe duke parë fotografinë e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam u çudit shumë. Edhe tha se pikërisht këtë njeri e kishte parë në ëndër. Edhe ai menjëherë pastaj e bëri edhe bejtin edhe hoqi dorë edhe nga Hajmalit. Ka shumë ngjarje të tilla që tregojnë se si Zoti po i drejton njerëzit që kanë nefs të pastër, që janë pastër shpirtërisht, pra edhe pse po bëhen shumë kundërshtime nga hoxhallarët, përpjekjet për t'i devijuar njerëzit nga rruga e drejtë. Zoti ka rrugë të ndryshme.
edhe ai po i udhëzon njerëzit në me mënyrat e tij. Mesazhi i Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam apo fotografia e tij kanë një tërheqje që njerëzit jepen pas atyre. Me bekimin e Zotit, përparimi i xhamatit është shumë më i shpejtë se sa përpjekjet që ne po bëjmë për këtë punë. Pra, kjo është punë e Zotit që do ta arrijë synimin e tij patjetër, inshallah aziz. Por ky përparim na tërheq vëmendjen se ne Ahmedian të vjetër, ata që janë Ahmedian nga shumë kohë ose ata që baballarët e tyre kanë pranuar xhamatin. Pra ne çfarë duhet të bëjmë? Ne ku duhet të jemi? Nivelet shpirtërore tona ku duhet të jenë? Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë, nëse po shkoni mbrapa në veprat e mira, atëherë duhet të shqetësoheni, sepse njeriu kur fillon të bjerë, ai shkon shumë larg. Çfarë duhet të bëjmë ne pas bejtit, pasi që kemi bërë bejt në dorën e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam ose të kalifit të tij? Për këtë duhet të mendojmë. Disa gjëra që ne duhet të kushtojmë vëmendje, do t'i tregoj me fjalë të bekuara të Hazrat Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë, dy gjëra kryesore ka sheriati, të cilat njeriu duhet t'i ruajë. Së pari, detyrimi që kemi ndaj Zotit, dhe së dyti, detyrimi që kemi ndaj krijesave. Detyrimi që kemi ndaj Zotit do të thotë se nuk duhet t'i bësh partner Zotit as në dashurinë e tij, as në bindjen e tij ndaj tij, as në atributet e tij, as në fjalët e tij. Dhe detyrimet ndaj krijesave do të thotë të mos sillesh me asnjë lloj arrogance apo padrejtësie me njerëzit e tjerë. Me fjalë, duhet të kesh asnjë cen në anën e moralit. Për të dëgjuar janë vetëm dy fjali të vogla, por janë shumë të vështira për të zbatuar. Zuri thotë se kjo është ajo punë që sot i besohet një Ahmediani. Nuk është punë e lehtë. Puna jonë nuk është vetëm të pim recetat e hoxhallarëve, por puna jonë e parme është të ndryshojmë veten. Hazrat Mesihu premtuar sallallahu vazhdon të thotë, njeriu mund të zbatojë këto të dyja vetëm nëse do të ketë një bekim shumë të madh prej Zotit. Hazuri thotë, prandaj çdo çast duke përulur para Zotit kërkojini bekimin e tij, që mos në zbrapsen këmbët, mos na zbrapsen këmbët, mos të psojmë rënje, mos ta humbim takuan. Edhe çdo çast të kemi ndihmën e Zotit. Hazrat Mesihu premtuar sallallahu vazhdon të thotë, disa njerëz kanë ndjenjën e zemërimit më shumë se sa të tjerët. Kur ajo u vjen me vrull, atëherë as gjuha e tyre nuk mbetet e pastër, as zemra. Pra, kështu i shohim ne. Shpesh njerëzit kanë hasmëri me të tjerët dhe hakmeren me ta me të gjitha mundësitë e tyre. Flasin me ta në atë mënyrë që nëse i shikon ata gjatë zemërimit, e kupton se asnjë pikë besimi ata nuk kanë. Mesihu premtuar sallallahu vazhdon të thotë, njeriu i tillë me zemër bën plane të papastra kundër vllajit të vet, dhe e shan me gjuhën, dhe kështu u kallin armiqësi njerëzve. Disa kanë epshet më shumë dhe gjatë pushtimit të tyre i kalon të gjitha kufit. Sidomos në këtë vende njerëzit që shohin filma të këqij, gjëra të pahishme, të gjitha këto gjëra vijnë sepse zemrat nuk kanë takuan e vërtet, dhe ndjenja më e fortë që ka njeriu e mund takuan sadopak që ka ai. Sidomos të rinjt duhet të shqetësohen për këtë gjë. Pastaj tha, Mesihu premtuar sallallahu tha, kështu që derisa njeriu nuk e ka në terezi gjendjen e moralit, ai nuk mund të ketë besimin e plot, i cili e fut njeriu në grupin e atyre që bekohen, i cili ja mundson atij dritën e vërtet, njohjen e vërtet të Zotit. Pra, është një gjë për të cilën duhet të shqetësohemi shumë. Bëjmë betimin që ne do të përparojmë në besim,
atëherë ne nuk duhet të kemi këto gjëra që na rrëzojnë nga besimi. Mesiu premtues thotë, prandaj natë e ditë vetëm për këtë duhet të përpiqesh, që nëse ke besuar në një Zot, atëherë duhet ta rregullosh moralin tënd. फरमाया मैं देखता हूँ कि Pra, thotë Mesiu premtues Islam se nëse ke besuar në Zot, atëherë duhet të përpiqesh ta rregullosh moralin tënd. इस्लाम के ज़माने के Pastaj thotë, आप उन unë shoh që gjendja e moralit të njerëzve është shumë poshtë ende. Ndërsa në kohën e Mesihut premtues Islam gjendja e moralit ka qenë shumë e lartë se sa është sot. Por ai antarët e xhamatit donte ti shikonte më lart. Sot ne duhet të analizojmë veten se ku jemi ne. Ai thot, shumë njerëz kanë smundjen e paragjykimit. Ata nuk presin të mirat nga njerëzit e tjerë. Por gjërat më të vogla fillojnë ti dyshojnë vëllezërit e tyre. Dhe ua ngjisin të meta të tilla, të cilat nëse do t'u ngjiteshin atyre, atëherë atyre do t'u vinte shumë keq. नेक जन रखा जावे Prandaj është shumë e domosdoshme që nuk duhet ta i paragjykojmë të tjerët dhe gjithmonë duhet të kemi mendime të mira për ta, sepse vetëm kështu lind dashuria dhe përhapet dashamirësia dhe krijohet një ndjenje vëllazërore e kështu njeriu u shpëton shumë gjërave të këqija, si për shembull mëria, smira, urrëtia e tjera. करते रहे तो उस जमात में रहने का क्या फायदा था फिर आपने फरमाया Smira e kundërshtarëve pushtohet çdo ditë e më shumë भाइयों के लिए कुछ भी हम ndaj nesh. Nëse ne edhe për brenda do të kemi smirë ndaj njëri tjetrit, atëherë çfarë do bie do të fitojmë nga xhamati? Pastaj Hazrat Mesiu premtues selam thotë, मुश्किलात में है तो इतना नहीं कर ka shumë që nuk kanë as pak dashamirësi me vëllezërit e tyre. Nëse një vëlla po vdes urie, tjetri as nuk e çan kokën fare për të dhe nuk bëhet gati ta vizitoje. Ose nëse vllai i tij është në probleme të tjera, atëherë disa njerëz as nuk arrin të nxjerrin një pjesë të vogël të parave të tyre për të shpenzuar në përmirësimin e vllait të tyre. Në hadith, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam urdhëron të sillemi me dashamirësi, me fqinjet. Madje tha se nëse po gatuani mish, atëherë shtojini pak ujë që t'ia jepni edhe fqinjet. Por çfarë po ndodh sot? Vetëm barkun e vet po e mbushin dhe nuk shqetësohen as pak për të tjerët. Mos mendoni se me fjalën fqinj kuptohet vetëm ai që keni pranë shtëpisë suaj, por edhe vëllezërit tuaj janë fqinjët tuaj edhe sikur të jenë 100 kilometra larg jush. Pra, kur ne do të rregullojmë moralin ton, vetëm atëherë ne do të jemi ata që mund të përmbushin detyrën e bejtit dhe xhamatit të Mesihut të premtuar alayhis salam. Zoti i mundsoft edhe ata që po antarsohen në xhamat në këtë kohë ta përmirësojnë gjendjen e tyre. Gjithashtu edhe ata që janë ahmedian të vjetër, sidomos ata që kanë mbetur mbrapa dhe nuk po i kushtojnë rëndësi arritjes shpirtërore. Edhe ata Zoti t'i mundsoj të përmbushen detyrimin që kanë ndaj bejtit të Mesihut premtuar alayhis salam. और मुखालिफिन की मुखालफत और सिलसिले की तरक्की के बारे में आप एक Hazrat Mesihu premtuar alayhis salatu wassalam për qëllimin e ardhjes së tij dhe për kundërshtimet e kundërshtarëve dhe për përparimin e xhamatit të vet, thotë, वो ऐसे सच्चे मुसलमान हों dy qëllime ka ardhja ime. Muslimanët ta përvetsojnë takuan e vërtet dhe pastërtinë e vërtet. Ata të bëhen musliman të vërtet, ashtu siç Zoti deshi me emrin musliman. Por krishterët të thyhet kryqi i tyre, të mos duket Zoti i tyre i krijuar. Bota ta harroje Zotin e tyre të rrem dhe ta adhuroje të vetmin Zot. खास तौर पर Thot, këto janë qëllimet e mia. Atëherë pse hoxhallarët i kundërshtojnë këto? Dhe më thënë, ata kundërshtar që janë sidomos nga muslimanët, pse kundërshtojnë Mesihun e premtuar alayhis salam, edhe pse shohin se ai po sjell takuan dhe besimin e vërtet. इस जहर से हलाक हो जाएं Thot, ata duhet të dinë se nëse dikush bën punët që janë të përziera me hipokrizinë e kësaj bote, atëherë ai vetë do të digjet në këtë botë. और इस दुनिया Dhe më thënë, kundërshtarët duhet të kuptojnë se nëse unë kam hipokrizi në punët e mia dhe janë për të fituar dhe ato janë për ta fituar botën materiale, atëherë unë do të shkatërrohesha vetë nga ky hell. यहदी मन हुआ मुसरिफुन कज़्ज़ाब Pastaj Mesihu premtuar selam thot, a mund të fitojë gënjeshtari? से बड़ा हुआ और Zoti thot, inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab.
Me të vërtet, Zoti nuk e udhëzon atë që kalon kufit dhe që është gënjeshtar i madh. रसूल की बरकत के इजहार Për shkatrimin e gënjeshtarit, vetëm gënjeshtrat e tij mjaftojnë. Por ato punë që bëhen për shfaqjen e madhështisë së Zotit dhe për përhapjen e bekimeve të profetit të tij, dhe nëse një njeri i tillë është vetë fidani që ka mbjell është fidani që ka mbjell vetë Zoti, atëherë engjëjt do ta mbrojnë atë. उसी की तरफ से A ka dikush që mund ta prek atë? Mbani mend, nëse xhamati im është vetëm një pazarllëk, atëherë nuk do të mbetet asnjë shenjë e tij. Por nëse ai është prej Zotit, dhe patjetër që është prej Zotit, atëherë edhe sikur ta kundërshtojë e gjithë bota, ai patjetër do të përhapet, do të lulëzojë dhe vetë engjëjt do ta mbrojnë atë. Nëse as edhe një njeri nuk do të mbetet me mua, dhe askush nuk më ndihmon, edhe atë në atë gjendje besoje se ky xhamat do të triumfojë. मेहदी के सिपाही हो Shihni ngjarjet që keni dëgjuar, si Zoti i ndihmon njerëzit që të vinë drejt këtij xhamati. Njërin e ka udhëzuar Zoti që në kohën e fëmijërisë, kur ai ka qenë ai njeri ka qenë kur ka qenë në fëmijëri, duke thënë se je ushtari i Imam Mehdiut. Dhe ai pas shumë vitesh, kur kalon gati edhe moshën e rinis, atëherë e gjen Imam Mehdiun. Kështu vetë Zoti po krijon ndihmës të Mesihut premtuar selam. Kështu tha ai, se asnjë njeri nuk edhe sikur nuk asnjë njeri nuk e ndihmon, prap Zoti do të krijojë mjete të tilla që do të bëj këtë xhamat, që të bëjnë këtë xhamat të përparojë. Ndaj ne duhet të shikojmë gjendjen tonë, se ku jemi. Pastaj Mesihu premtuar selam thotë, nuk pras mendjen për kundërshtimet, sepse unë besoj se ato janë të domosdoshme për përparimin e xhamatit tim. Kur nuk ndodhi që të mund të ketë ardhur ndonjë i dërguar prej Zotit dhe njerëzit një zëri ta kenë planuar atë. Bota është shumë e keqe. Njeriu sado i pastër të jetë nga natyrshmëria, të tjerët nuk e lënë atë të përparojë. Ata gjithmonë akuzojnë. Është bekimi i Zotit që xhamati ynë po përparon në mënyrë të jashtëzakonshme. Disa herë edhe 400 apo edhe 500 veta hynë në xhamat, dërgojnë me post letrat e bejtit të tyre. 10 apo 15 antar bëhen për ditë duke na dërguar bejtin e tyre me post. Veç këtyre janë edhe ata që vinë deri te ne dhe antarsohen në xhamat. Pra, këto janë gjërat që ndodhin gjatë kohës së Mesihut premtuar selam. Dhe siç ju tregova se Zoti i Madhërisëm tashmë ka nisur këtë fllat në të gjithë botën. Disa herë një ditë vinë antarsime deri në 500 apo edhe deri në 1000 madje. Zoti po bën punët e tij. Allahu na mundsoft edhe neve për mbushjen e detyrimeve që kemi pasi kemi bërë bejtin në xhamatin e Mesihut premtuar selam. Në fund do të lexoj një lutje shumë kuptimplote të Hazrat Mesihut premtuar selam, nga e cila mund ta kuptojmë dhimbjen që ka pasur ai që njerëzit ta shohin Zotin. Në mbledhjen e tij një ditë po bëhe fjalë për katastrofa nga toka dhe nga qielli. Edhe sot, siç e shihni, se bota është kapluar nga katastrofa të ndryshme, Hazrat Mesihut premtuar selam thotë, ne bëjmë lutje që Zoti ta shpëtojë xhamatin dhe bota të dëshmojë se Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte i dërguari i vërtet dhe njerëzit ta fitojnë besimin në Zot. Sado tërmete të bien, vetëm një herë të paktën njerëzit ta shohin fytyrën e bukur të Zotit dhe ata të fitojnë besimin në të. Si që tregova se edhe tani vinë shumë katastrofa, Allahu i mundsoft njerëzit që ta besojnë Zotin e vërtet dhe profetin e tij, dhe edhe muslimanët ta njohin të dashurin e vërtet të Hazret Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që ta përmirësojnë gjendjen e tyre dhe të angazhohen në ngritjen e unikatësisë së Zotit. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر